Ditët që kemi lënë pas kanë qenë me një numër në rritje të pacientëve të cilët janë prekur nga COVID-19. Pavarësisht se ende ne nuk kemi zyrtarisht raste të cilat si përkasin mutacionit të COVID apo të dhëna përsa i përket atyre që janë prekur nga COVID e kanë kaluar COVID a preken nga mutacioni i ri, sërish pyetja është edhe për vendet që kemi dispozicion në spitale. Sigurisht që ka patur grup mosha të ndryshme të cilë të duan që të jenë mbikëqyrjen e mjekve. Gjithashtu ende nuk kemi masa shtrënguese, por çfarë kemi parë gjatë kësaj jave, qoftë nga komiteti apo mesazhet e kryeministrit, kërkohet që të ketë një zbatim me përpikmëri të masave që janë tashmë në ende pra në funksion. Ndërkohë, çfarë ndodhë konkretisht, do të lidhem pak me kolegen Doris Sallaku. Doris, të përshëndes. Të përshëndes Aida, ndodhemi pranë spitalit infektiv apo COVID-19 që tashmë për 11 muaj po pret të gjithë pacientët të cilët kanë nevojë për hospitalizim pasi preken nga virusi COVID-19. Ndërkohë gjatë ditëve të fundit ashtu siç e përmend edhe pak më parë, kemi njohur një shifër rekord të rasteve me COVID, duke marrë parasysh dhe në 24 orët e fundit u shënuan 942 raste ku pjesa më e madhe ishin të identifikuara në kryeqytet që prej muajsh tashmë mban shifra rekord të prekurish dhe të personave të cilët jojnë të jenë aktiv me koronavirus. Ndërko, nga ana tjetër kemi pasur dhe 5 viktimat të cilët fatkesisht nuk kanë mundur t'i bëjnë ball betejës me këtë virus të rrezikshëm dhe kanë ndëruar jetë. Ndërko, ajo që ka vjetë re edhe në dy javët të fundit është një rritje e shtrimeve në struktura tona të dedikuara për COVID-19. Janë persona të cilët preken nga virusi dhe kanë nevojë të jenë nën kujdesin mjekësor, pra mjekëve, infermierëve të cilët bëjnë trajtimet mjekësore, të cilat ashtu siç e shprehur dhe më herët Ministria e Shëndetësisë janë trajtime mjekësore që përdoren edhe në vende të BE-s apo edhe në botë, pra janë të përditësuara dhe ndiqen shpeshherë edhe me organizatën botërore të shëndetësisë për të qenë në të njëjtën linjë, le të themi, të trajtimit të personave që janë prekur tashmë nga ky virus. Kemi shkuar në 405 pacientë të cilët kanë nevojë për hospitalizim, ku peshën kryesore e mbajnë dy spitale COVID, infektivi dhe shef qendroqi, por sigurisht kemi në funksion dhe COVID 3, i cili po ashtu ndodhet në QSUT, dhe COVID 4, i cili është dedikuar për raste më të leta të cilët janë drejt e rekuperimit. Ne mund të themi që tashmë në terapi intensive ndodhen 25 persona, ndërsa 10 të tjerë janë në intubim. Por ajo çka ka sjellë këtë rritje në spitale COVID duket se nuk është vetëm le të themi neglizhimi gjatë për respektimin e masave gjatë festave të fund vitit, por të paktën edhe sipas ekspertëve të tjerë të shëndetësisë mund të ndikojnë edhe temperaturat e ulta, pra një mot i ftohtë, të cilët kemi njohur le të themi më së shumti gjatë janarit, pasi edhe sinët kanë qenë disi më konstante temperaturat gjatë periudhës së nëntorit edhe dhjetorit. Mund të jetë edhe ky një shkaktar që ka ndikuar pra në rritjen e personave që kanë nevojë për hospitalizim, duke qenë se virusi mund të bëhet edhe më agresiv në temperatura më të ulta. Të paktën sipas studimeve që janë kryer edhe më parë, ku pritej që dimri të ishte i vështirë pikërisht për shkak të temperaturave të ulta, por pavarësisht këtyre shifrave duket se jemi në një situatë të kontrolluar, të paktën sipas Ministrisë së Shëndetësisë. Nuk ka vend për alarm, por duhet një respektim mjaft rigoroz të gjithë masave që janë vendosur. Ndërkohë për sa i përket grup moshave në spitalet COVID, ka të shtruar nga 30 vjeç deri në 90 vjeç. Pra kemi edhe një prekje në moshat e reja, të cilët edhe ata po shfaqin disa forma të rënda dhe ka nevojë për hospitalizim. Ndërkohë fasha e grup moshës më e prekur është nga 50 deri 60 vjeç. Këto janë moshat të cilat le të themi kanë mbushur edhe më tepër spitalet COVID në kryeqytet. E kuptoj. Ndërkohë përmendë pak më herët Doris faktin që duhet zbatohet një lloj protokolli për sa i përket mjekimit. Ndërkohë pjesa më e madhe e pacientëve duket se e kalojnë në banesa, e kalojnë në shtëpi duke u këshilluar edhe me mjekun e familjes. Dhe në rast komplikacionesh do duhet që të drejtohen në spitaleve. Por çfarë ka ndryshuar tek ky protokoll dhe tek mjekimi që përdoret tek pacientët tanë? Atëherë mjekimi le të themi Aida është le të themi dhe i njëjtë për sa i përket muajve të fundit, pra janë mjekët të cilët në bazë të shenjave dhe sëmundjeve shoqëruese që mund të ketë një prej pacientëve vijojnë edhe me protokollin apo trajtimin mjekësor që do duhet ndjekur për gjatë kohës që qëndrojnë të shtruar në spitale. Ndërkohë mund të themi që në të gjithë Shqipërinë tashmë kanë mbi 30.000 raste aktive me koronavirus, pra persona të cilët vijojnë të jenë aktiv, të kenë pra të mbartur sëmundjen e COVID-19. Ne tashmë kemi në lojë edhe testime të
shpejta, të cilët duket se kanë ndikuar në evidentimin sa më të shpejtë rasteve me COVID, pasi duke qenë se është një test, të cilin përgjigjen e jep për 30 minuta dhe le të themi angaria për të bërë një test të shpejtë shumë më e vogël se sa çka qen për të bërë tamponin klasik, duket se kanë ndihmuar pra edhe për vetë qytetarët të jenë më të qetë, nëse kanë një shenjë, lidhen me mjekun e familjes dhe kanë më të shpejtë për ta kryer testin e shpejtë se sa do duhej për të bërë tamponin pranë Institutit të Shëndetit Publik apo duhet të prisnim që të vinin epidemiologët në shtëpitë tona pra si pjesë e një hetimi epidemiologjik për të marrë edhe rezultatet të cilat kanë arritur vonesa edhe deri në 7 ditë kur kemi pasur kulmin gjatë muajit tetor apo nëntor. Por situata duket pak më e qetë për sa i përket testimeve në këto momente, ndërkohë që vijon edhe vaksinimi në stadiumin Er Ulbenja me personelin shëndetësor që tashmë po vaksinohet. Gjatë ditës së djeshme u kryer edhe doza e dytë për personat që u vaksinuan më 11 janar, ndërkohë tashmë do të vijojë një vaksinim paralel edhe për personat që kanë marrë dozën e dytë që prej datës 11 janar që do duhet marrin dozën e dytë nga data 11 janar më tej, por edhe personat që vaksinohen për herë të parë pra me dozën e parë do të jetë ky një vaksinim i kombinuar. Ndërkohë që pritet mbi 40.000 doza të tjera të vaksinave gjatë muajit shkurt, të paktën siç e shprehur kryeministri Edi Rama dhe ministri i Shëndetësisë Ogerta Manasiliu dhe me ardhin e këtyre dozave të reja mund të nisë edhe vaksinimi për personat e moshuar që jetojnë në banesat e të moshuarve. Të paktën ky është një plan vaksinimi ku më ambicioz, skenari më ambicioz është që të përfundojë për 14 muaj. Nëse jo, do të kemi 18 muaj, skenarin e dytë dhe skenarin e tretë me 22 apo 24 muaj. Por gjithçka është në varësi të dozave të vaksinave që do të vinë në vendin tonë, duke marrë parasysh edhe vonesat dhe le të themi një betejë e vështirë që po ndodh në gjithë botën për të siguruar dozat e vaksinave, pasi është një botë e tërë e cila kërkon të ketë akses sa më të shpejtë dhe doza sa më të larta të vaksinave të sigurta që po prodhohen tashmë në vend. Vaksina sigurisht që marrin edhe një miratim nga instancat më të larta që janë pikërisht për këtë detyrë dhe janë të sigurta pra në testet që janë kryer. E kuptoj. Ndërkohë, Doris, çfarë më themi për moshat e reja, është fenomen? Se janë dhe ata të cilët ndoshta abuzojnë edhe më shumë, duke qenë se nuk respektojnë rregullat. Ne pritëm që ndoshta do të kishte shtrëngime, por e tha vetë Komiteti dhe Kryeministri që bolt zbatohen ato rregullat të cilat tashmë janë në fuqi dhe deri në një moment tjetër. Ndërkohë kafenet janë plot, baret, restorantet, po ashtu jeta vion duket sikur është krejt normalisht. Është e vërtetë Aida, tashmë kemi prej disa kohësh, po themi jo vetëm gjatë muajit janar, por edhe në dhjetor ne kishim një prekje tek moshat e reja, ndërkohë e përmendëm që edhe në spitalet COVID ka, pra që nga mosha 30 vjeçë që të cilët janë të shtruar dhe kërkojnë nevojën e mjekëve në monitorim të vazhdueshëm pra për ta kaluar betejën e vështirë me COVID-19, po janë disa faktorë pra që po ndikojnë tek prekja e të rive, duke marrë parasysh që janë tepër të lëvizshëm, i shohim nëpër kafene, si gjatë paradites, por edhe gjatë orëve të mbrëmjes të paktën deri në orën 22 se më pas nisë edhe kufizimi ku duhet jetë një kufizim i lëvizjes, por edhe i bareve dhe restoranteve, pavarësisht se janë rregullat të tilla të vendosura, shpeshherë ne i shohim moshat e reja, të cilët qëndrojnë në grumbullime, kemi më tepër se 10 persona në vende të caktuara, mbajtja e maskës nuk respektohet nga të gjithë, të paktën edhe profesoresht Naja Dashomë në një prej takimeve të fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve është shprehur që jemi ndër të paktat vende ku respektimi i maskës është mjaft problem, pasi jo çdo kush e mban maskën. Duket se më të dëngjësuar janë moshat e vjetra, të cilët ndoshta ndihen edhe më të friksuar dhe ndajë mbajnë edhe maskën dhe tregohen më rigoroz ndaj respektimit të tyre. Ndërsa të rinjt janë më neglizhent, por sigurisht tashmë ne jemi në një fazë ku pritet edhe në fund të kësaj jave një vendim i Komitetit Teknik të Ekspertëve për zhvillimin e provimeve, sezonit të provimeve pra për universitetet, sepse deri më tani është vendosur të paktën nga rregulloria e Universitetit të Tiranës që provimet të bëhen online, vetëm në raste specifike për provimet të cilat nuk mund të kryhen online, duhet të merret një leje nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, por një vendim do të merret në fund të kësaj jave për të marrë vesh se si do të vijojnë edhe universitetet, por studentët kanë arritur të mbledhin edhe një peticion me 10.000 firma ku kërkojnë që të kthehen në auditore për të zhvilluar provimet. Faleminderit Doris, ndërkohë po sot ke intervistuar dhe mjekun e njohur Ilir Alimemeti, i cili ka folur në fakt për situatën, në ritmin cilin duhet vaksinohen dhe duke parë shifrat. Kështu që e ndjekim më së bashku për të mos humbur kohë dhe të falenderoj për gjithsa ndave me ne.